Brikena, kjo që na ka ndodhur, nuk ka qenë diçka e planifikuar, nuk ka qenë diçka që e menduam apo e ndërtuam me qëllim. Ka ardhur krejt spontanisht, si ato gjërat më të bukura në jetë që të gjejnë pa paralajmërim. Ndoshta pikërisht për këtë arsye, ndihet kaq e vërtet, kaq e fortë dhe kaq e pastër. Ai gjithmonë ka qenë rezistent, gjithmonë ka ditur të mbaj distancë, të ruaj veten, të mos lejoj askënd të hyjë lehtë në botën e tij. Dhe ndoshta, kjo ishte ajo që më bëri edhe më shumë kurioze, më bëri të ndalem, të shoh më thellë, të kuptoj që pas asaj fortësie fshihej diçka shumë e bukur. Nuk ishte e lehtë, por nuk ishte as e pamundur, sepse kur diçka është e destinuar të ndodhë, gjen gjithmonë rrugën e vet. Ajo që më ka dhënë më shumë forcë është fakti që kjo histori më ndihmoi të zbuloj diçka edhe për veten time, të shoh një anë timen që ndoshta nuk e kisha njohur më parë, të kuptoj që unë jam në gjendje të ndjej më shumë, të dua më shumë, të besoj më shumë, dhe kjo është ndoshta dhurata më e madhe që mund të jap një njeri tjetër. Mateon e kam takuar në Prishtinë, një vend që tani për mua nuk është më thjesht një qytet, por një kujtim i gjallë, një fillim i ri, një kapitull që nuk do ta harroj kurrë. Çdo gjë që kemi lënë atje nuk është thjesht e kaluar, është pjesë e historisë sonë, pjesë e asaj që na ka bërë këta që jemi sot. Dhe tani, gjithçka duket sikur është në duart e fatit, në duart e Zotit. Ndoshta nuk kemi ne kontroll mbi gjithçka, por kemi besimin që ajo që është e shkruar për ne do të ndodhë. Dhe kjo më jep një qetësi të brendshme, një siguri që nuk ka nevojë për shumë fjalë. Daja është krenar për mua, dhe kjo ka shumë rëndësi për mua. Sepse kur njerëzit që të njohin më mirë, që të duan pa kushte, shohin lumturinë tënde dhe e mbështesin atë, atëherë e kupton që je në rrugën e duhur. Familja ime është e lumtur, shumë e lumtur që unë jam me Mateon. Dhe kjo është një bekim më vete. Nuk ka gjë më të bukur se sa të ndihesh i pranuar, i mbështetur dhe i kuptuar nga njerëzit e tu. Ata e shohin që kjo nuk është diçka kalimtare, por diçka që ka rrënjë, diçka që ka të ardhme. Me familjarët e Mateos kam filluar të komunikoj, sidomos me mutran e tij. Dhe nga ato pak biseda që kemi pasur, kam ndier një ngrohtësi, një thjeshtësi dhe një mirësi që më ka bërë të ndihem rehat. Janë një familje e mirë, dhe kjo është shumë e rëndësishme për mua. Sepse kur dashuron dikë, nuk dashuron vetëm atë person, por edhe botën e tij, njerëzit e tij, historinë e tij. Dhe fakti që unë ndihem mirë edhe me familjen e tij, më jep edhe më shumë siguri për gjithçka që po ndërtojmë bashkë. Mezi pres t'i takoj, mezi pres të jem aty, ballë për ballë, të njoh më shumë nga afër njerëzit që kanë qenë pjesë e jetës së tij. Është një emocion i bukur, një pritje ëmbël që më bën të buzëqesh edhe kur mendoj për të. Ndonjëherë ndalem dhe mendoj, si është e mundur që gjërat më të bukura ndodhin kur nuk i pret? Si është e mundur që një takim i thjesht mund të ndryshojë kaq shumë, por ndoshta nuk ka nevojë për përgjigje, ndoshta disa gjëra duhen thjesht të ndihen, sepse kjo që po jetoj nuk është thjesht një histori, është një ndjenjë që rritet çdo ditë, që bëhet më e fortë, më e thellë. Dhe pavarësisht sfidave, pavarësisht distancave apo vështirësive, ka diçka brenda meje që më thotë, kjo është e vërtetë. Dhe kur diçka është e vërtetë, nuk ka nevojë për shumë prova, ka nevojë vetëm për kohë. Dhe unë jam gati t'jap kohë.